Sekretari i Federatës Shqiptare të Atletikës, Nikolin Dionisi, ndoqët prej së afërmi në kampionatin kombëtar të 84 nga Rralla, me shumë emocion, me rivalitet. Në radhë parë, unë du t'ju falenderoj juve si qyteti Shkodrës për organizimin e këtij aktiviteti kaq të rëndësishëm që ishte kampionati kombëtar 84 për të ri. Federata Shqiptare Atletikës me shumë sforcim arriti ta organizojë këtë aktivitet që pavarësisht kohës kaq të vështirë që ishte temperatura shumë e lartë, edhe na falni për vonesën që u organizua në këtë aktivitet, por duhet ju them që krahas gjitha gjërave federata arriti ta realizojë kampionatin kombëtar të atletikës. Pse? Neve kemi pas një vështirësi me fondin grant dhe të gjitha klubet dhe sportistët kërkonin që zhvillonin aktivitetin kombëtar për të ri. Ne arritëm të realizojmë këtë, ju i patë, rezultatet ishin shumë premtuese edhe këto do t'jenë rezultatet të cilat neve do t'i përcjellim federatës botërore dhe ballkanike dhe europiane. Mbi këto rezultate, ne do të caktojmë ekipin kombëtar që do të shkojë për zhvillimin e kampionatit ballkanik për junior. Duke u mbështet në gjitha këto rezultate, krahas mbështetjes të klubit Vllaznia, ose më shumë Bert Marashit, i cili ka qenë promovus për këtë aktivitet, dhe bashkisë Shkodër, që arriti të zhvilloj këtë aktivitet kaq të rëndësishëm në këtë qytet. Garat e dyta kombëtare, duke përfshirë Kupën e Shqipërisë për të rritur që zhvillohen në Loro Burizi, çka do të thotë se në aktivitetin e parë që ne zhvilluam, më vjen shumë mirë që ju e përmendni këtë aktivitet. Unë duke qenë vetë nga Shkodra, kam insistuar edhe me komitetin drejtues dhe me presidentin që në aktivitetet i bëjmë sa më shumë Shkodër për promovimin e pjesës atletikës dhe qytetit Shkodrës për gjitha aktivitetet kombëtare në Shqipëri. Edhe ky ka qenë aktiviteti i dytë që ne kemi zhvilluar në Shkodër dhe ne pretendojmë që në vitet e ardhme ne të zhvillojmë gjitha aktivitetet në Shkodër. Do të thotë që jo totalisht, sepse ne kemi edhe programet e federatës që duhet shtrihen në gjithë territorin e Shqipërisë. Ne do zhvillojmë aktivitetet në Korçë, në Elbasan dhe në Shkodër, por duke qenë sepse pista e Shkodrës është certifikuar, ne themi që ne të zhvillojmë sa më shumë aktivitetet në këtë pistë, sepse promovon atletikën në federatën tonë, promovon atletikën në qytetin e Shkodrës, që ka qenë promotore për me gjithë sportistët elitarë që unëtyre e viganëve të sportit atletikës, ne kemi vazhdu që t'i zhvillojmë aktivitetet në qytetin e Shkodrës. Faleminderit. Ju faleminderit ju.